Po më mirë le të thërrasim Bleonën e zerove nëntëqindtave. Po, sepse ka dhurata dhe për sonte. Bleona! Si je? Bleoni! Shyqyr që më prezantoi një herë ky se gjithmonë ajo budallaçka Ornela më prezanton mua. Unë jam këtu mi Bleona. Komplet ndryshim programi. Nuk e pe. Po unë thash meqë kërkove të prezanton dhe Adi Gjebrea, thash më mirë t'ja kaloj Reizit pak të para Reizit. A, shoku Goni po pengoni punën tani. Hajde, do shpërndaj. Unë do shpërndaj dhurata tani, do shpërndaj dhurata. Shiko, Bleona. Na tregon ai përgjigje të marrim ndonjë dhuratë, pse po ja e botës të tëra. Po ik ose jam pre koti, po ik tani. Koti, vazhdo, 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 vazhdo. Mirë mbrëma të nderuar teleshikues, mirë mbrëma. Ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin tim, Koha për t'u zgjuar. Na, ku e gjeta këtë emision unë më? U, po, ky është ai emisioni atij Teuta Hoxhës në televizorin e Bashkim Durrësit. Po nejse, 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 se si ka thënë dhe poeti ynë i madh kombëtar Xhevahir Zeneli, që gabimet ne na bëjnë më të mençur, prandaj edhe unë këtu jam bërë më e mençur. Gjithsesi, mirë se vini dhe një herë në emisionin tonë, me mua më të zgjuar dhe ju, koha Nuk e bëjmë atë gabim, se ju këtu jemi në emisionin 0900, 900, 900, 900! Si do t'jetë emisioni për sot? Çfarë surprizash dhe dhuratash kemi për ju sot? Sot emisioni do t'jetë komplet ndryshim programi, do t'jetë komplet ndryshim programi. Sot emisioni është të gjejmë ndryshimet! Ha? Alo! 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 Alo, anonime! Ha, shiko! Ha, ka ndryshuar ora! Po jo, mi anonime, anonime. Fjala është gjejmë ndryshim. Shiko! Ai më të majtë është me shyta, ai më të djathtë është me fruth. Ça do kjo, ça do kjo budallaçka mi? E kjo më duket se s'ka televizor. Çfarë fitova televizor? Po, ti fitove një mut, një mut fitove! Alo! Hajde, mbylle! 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 Mbylle telefonin! Të nderuar teleshikues, do të vazhdojmë me dhuratat tona, pra këtu mendjen. Puna është që të gjejmë ndryshimin midis këtyre dy portreteve. Gjeni ndryshimin dhe ndryshoni jetën tuaj. Alo? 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 Kemi telefonat? Ama, kemi apo s'kemi telefonat? A s'kemi tele... Ama, ju regjia, kemi apo s'kemi telefonat, ma? U, do merrte Ida, do merrte motra ime Ida, po prit, po prit mbajnë edhe 5 minuta, ju lutem, do marri ajo tani, ha, do marri, do marri tani. U, mori! Po të nderuar teleshikues, alo! Ona! Ha! Po kam një orë këtu mi që dëgjoj vetëm muzikë. U, po të dëgjojnë edhe të tjerët. A, duhet të them ndryshimet që ndryshojnë dy fotografitë. Po, zemër! Po shpejt mi o debile se të mbaruan lekët. Po alo, po! Ej, Ona, a ta them troç? Troç thuaje! Po zemër, çfarë ndryshimi kanë? Ajo gruaja i bën punët e shpisë, ndërsa ai burri nuk i bën, fiks si ty. U debile! Sa ju afrove zemër, sa ju afrove, po nuk e gjete mi zemër! Se po ta kishe gjete, y, ça qefi, po ta kishe gjetë të ndryshimin e vogël, ti do të fitoje këtu dhuratën më të madhe. Pra, gjeni ndryshimin dhe ndryshoni jetën tuaj. Ha? A duhet ta mbyll tani? Regjia jonë e mrekullueshme thotë që unë tani duhet ta mbyll. Po më parë unë do t'ju them ndryshimin. Atëherë me vëmendje, këtu mendjen. Ndryshimi është ky burri, ndryshe nga kjo gruaja, ka shkuar ushtar. Ndërsa kjo gruaja, ndryshe nga ky burri, është bërë synet. 0 900 900 900. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Agroni me Ornella. O Bleona, po të të bëj një pyetje Goni ti. E gjen? Edhe po e gjete nuk fiton asgjë, po shiko. Si ndryshim ka Ornela në skenë nga Ornela në televizor, domethënë në ekran. E gjen. E di, e di, e di, e di, e di. Ornela sot është me të vërtet në televizor, ndërsa dje kur po xhironim, Ornela ishte prej koti si dhuratat. Faleminderit. E gjete Leona. Si e gjete, moj, s'do ta gjeje, moj, se ta hapë. Bravo.